familja ortodokse Kisha e Perëndis. Ofron një mënyrë jetese ortodokse të jetuar në familje. Përmban shumë mënyra praktike që do të na ndihmojnë për të jetuar një traditë familjare ortodokse të shëndosh në shtëpi. Shkruar nga atë Antoni Konjaris, i cili ka shërbyer në kishën ortodokse greke të Shën Maris në Minneapolis për 24 vite. Rëndësia e qëndrimit të prindërve ndaj kishës dhe katekizmit. Qëndrimi i prindërve ndaj kishës dhe katekizmit është i një rëndësie të veçantë. Ka prindër që zakonisht shkojnë vonë në kishë. Kështu, fëmijët humbasin një pjesë ose pjesën më të madhe të liturgjisë dhe të mësimit të katekizmit. Vazhdimësia e mësimit shkatërohet. Ora e mësimit ndërpritet her pas here nga ata që vinë me vonesë. Mësuesi mund të irritohet, por akoma më e rëndësishme është ajo që i ndodh nxënësit. Fëmija e di se për gjërat e rëndësishme secili duhet të jetë në kohë, për shkollën publike për shembull. Ardhja me vonesë në kishë dhe në orën e katekizmit e mëson fëmijën se Perëndia nuk është aq i rëndësishëm sa shkolla publike ose sa mësimet e pianos për të cilat çdo njeri duhet të jetë në kohë. Një shembull tjetër, ka prindër që nuk vinë në kishë, pra qëndrojnë larg saj, vetëm se bie shi, por ata asnjëherë nuk e humbasin punën të hënën në mëngjes ose ditën tjetër për shkak të shiut. Kështu që të fëmija ngulitet në kokë mendimi se puna është më e rëndësishme se Perëndia. Na del që çdo gjë është më e rëndësishme se Perëndia. Atëherë këtu ngrihet çështja se fëmijët po rriten, duke adaptuar një sistem vlerash, të cilat e lën Perëndin plotësisht jashtë. Për pikmëria në orar dhe frekuentimi besnik i kishës, u ngulit fëmijëve rëndësinë e Perëndisë dhe të sistemit ton të vlerave të krishtera ortodokse. Merrni disa reagime. Prindërit mund të vlerësojnë dhe të përmirësojnë rolin kompleks, por dhe të dobishëm të të qenit prind, duke marrë disa reagime her pas here nga fëmijët e tyre. Ja si mund të veprohet. Në një prej takimeve familjare të mbrëmjes, shpërndajini çdo fëmijë nga një letër dhe laps. Kërkojuni të bëj një përshkrim të shkurtër të nënës dhe babait, ashtu sikur se secili prej tyre i shikon ata. Inkurajojini të jenë plotësisht të sinqertë. Nëpërmjet këtyre takimeve familjare, prindrit mund të marrë një ide shumë të mirë se si i shohin fëmijët e tyre. Si rezultati këtij komunikimi të rregullt, mund të ndërmerren hapat e duhur për mënyrën e jetesës nga ana e prindërve. Disa mund t'i habis mendjen pretësia e fëmijëve se si ata vlerësojnë prindrit e tyre dhe nxjerrin në pa mos përputhjet për të cilat prindrit mund të jenë të pavetëdijshëm. Më e mira është të ndërgjegjësohemi për mangësitë tona dhe të bëjmë diçka për to para se të shkaktoj një dëm që zgjat. Do të jetë shumë e rëndë, sikur vite më vonë pasi fëmia të jetë rritur, tu thotë se ishin disa të meta në sjelljen tuaj që shkaktuan rebelimin tim. Nuk po themi asgjë për reagimin e prindërve ndaj fëmijëve. Supozojmë se kjo ndodh në mënyrë të vazhdueshme. Reagimi fëmijë-prindër inkurajohet rrallë. Në reagimin e prindit ndaj fëmijës, është shumë e rëndësishme të kemi parasysh këshillën e Shën Pavlit. Thuaj të vërtetën me dashuri.
Thuhet për një ish mësues dhe ish drejtor, që nëse ndonjëherë kishte ndonjë rast për të qortuar studentët e tij, e bënte atë gjithmonë me dorën mbi shpatullat e tyre. Nëse vërejtjet tona bëhen jo në inat e sipër, jo me irritim, jo me kritik, jo me dënim, jo me dëshirën për të lënduar, por me dashuri, ato do të jenë të efektshme. Baron von Hugel shpjegon praktikën që ndiqte kur kritikonte dhe shqyrtonte librat. Ai thotë se gjithmonë mundohej ta niste kritikën e tij duke nënvizuar atë çka qe për t'u lavdëruar, pastaj shprehte dyshimet dhe vërejtjet e tij dhe përfundimisht në mbyllje të shqyrtimit ai kthehej përsëri te anët pozitive të librit. Ishte gjithmonë në ankth ta përmblidhte të vërtetën në dashuri. Dëgjuat, familja ortodokse Kisha e Perëndis ofron një mënyrë jetese ortodokse të jetuar në familje. Përmban shumë mënyra praktike që do të na ndihmojnë për të jetuar një traditë familjare ortodokse të shëndosh në shtëpi. Shkruar nga atë Antoni Konjaris, i cili ka shërbyer në Kishën Ortodokse Greke të Shën Maris në Minneapolis për 44 vite. Radio Ngjallja, me ju për një shoqëri dashurie.